Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se ai dhe presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik kanë diskutuar për të gjitha çështjet e rëndësishme të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Republikës Srpska. Siç tha ai, Dodiku me ka njoftuar me pikpamjet e tija për situatën dhe marrëdhëniet si në Bosnë dhe Hercegovinë, ashtu edhe në lidhje me Republikën Srpska dhe luftën dhe përpjekjet e Republikës Srpska për të ruajtur të drejtat dhe detyrimet e saj nga marrëveshja Daytonit. Në emër të Serbisë thash se ne besojmë se marrëveshja paqes e Daytonit është thelbi i funksionimit të Bosnjës dhe Hercegovinës dhe se ne e kuptojmë Republikën Srpska dhe se do të mbështesim gjithmonë marrëveshjen e tre kombëve përbërëse duke respektuar marrëveshjen e Daytonit, ka theksuar Vučić. Pas takimit, presidenti Vučić njoftoi se në seancën e ardhshme të përbashkët të qeverisë së Serbisë dhe Republikës Srpska do të paraqitet propozimi për konkluzionet për ndërtimin e dy qendrave memoriale, njëra në Donja Gradina dhe tjetra në Beograd. Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi Petar Petko i shtat dje se është mbajtur një takim i rëndësishëm me përfaqësuesit e serbëve nga Kosova dhe ka theksuar se pesë konkluzionet e miratuara në takim do të miratohen nga qeveria Serbisë dhe do të bëhen korniza ekipit negociator të Serbisë. Vendimet nga takimi janë ndarë në pjesën politike që janë miratuar në mbledhje të cilat do të zyrtarizohen në seancën e qeverisë dhe do të jenë të detyrueshme për ekipin negociator të Serbisë, ka thënë Petković dhe ka theksuar se takimi ka treguar se sa shumë vendi ynë i kushton rëndësi Kosovës dhe popullit serb. Për sulmet e fundit ndaj serbëve në veritë e Kosovës, Petković tha se tashmë është thënë se KFOR-i është ai që duhet të kujdeset në përputhje me rezolutën 1244, por se po ndodh e kundërta. Po gjuajnë e popullin ton, ato pika janë pika vdekje. Rosu po i ngacmon serbët, qëllimi tyre është që të dëbohen serbët, Kurti nuk është interesuar për normalizim, prandaj Vučići tha se nuk do të ketë ndalesë, shikoni nëse ata sulmojnë popullin ton dhe se ne do të mundohemi të ruajmë paqen, tha ai dhe shtoi se nuk ka asnjë reagim nga bashkia ndërkombëtare kur bëhet fjalë për sulmet ndaj serbëve. Ministri i Mbrojtjes Miloš Vučević tha sot se situata sigurisë është shfriduese dhe se ekziston rrezik i lartë i sigurisë në Kosovë dhe Metohi, por se Serbia është e gatshme ta kontrolloj situatën në mënyrë që qytetarët të ndihen të sigurt. A ndër të tjera shtoj se shteti është në kërkim të zgjidhjes politike për Kosovën përmes formës së dialogut duke ruajtur paqen dhe stabilitetin. Vučević me rastin e takimit të djeshëm në Rashk me përfaqësuesit e serbëve nga Kosova dhe Metohia, vlersoi se ishte shumë u dëbishme që antarët e qeverisë të kuptojnë se çfarë po ndodh në Kosovë dhe të dëgjojnë interpretimet autentike nga serbët e Kosovës të cilët kanë një jetë të pamundur. Sa i përket situatës së sigurisë, ministri ka theksuar se vetëm këtë vit në Kosovë i janë kryer 38 sulme ndaj serbëve. Këtu nuk janë incidente, janë sulme që kanë quar në tentativë për vrasje, lëndime të rënda, gjithë kjo me qëllim të spastrimit etnik nga pjesa tjetër e komunitetit serb, pa marrë parasysh se gjithë kjo përballet me numrin, me murin e heshtjes së bashkisë ndërkombëtare, tha Vučević. Ministri tha se në takimin e djeshëm të kryesisë shtetërore të Serbisë me përfaqësuesit e serbëve nga Kosova janë miratuar pesë konkluzionet të cilat i referohen asaj se çfarë do të ndërmarrë vetë Serbia, por edhe një pjesë që i konkluzionëve që vlen edhe për bashkësinë ndërkombëtare. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca pas seancës së kryesisë së Kuvendit tha se Kosova nuk mund të kushtëzohet nga Serbia që të mbajë apo të mos mbajë zgjedhjet në katër komunat në veri të Kosovës. Konjufca ka theksuar se për këtë çështje ka pasur një kompromis dhe se zgjedhjet njëherë janë shtyrë me rekomandimin e bashkisë ndërkombëtare dhe se kanë marrë garanci se zgjedhjet nuk do të shtyhen më shumë se njëherë dhe se çështja e ka përfunduar. Mendoj se qëndrimi i Kuintës dhe i komunitetit ndërkombëtar ishte shumë pozitiv i cili priste pjesëmarrjen e listës serbe. Pa pjesëmarrjen e partive politike serbe në zgjedhjet e 23 prillit nuk do të ketë formim të asociacionit të komunave serbe. Ne nuk mund të kushtëzohemi nga Vučići, Beogradi, Serbia që të vendosin se kur do të ketë zgjedhje apo jo në Kosovë, theksoi Konjufca,
dhe shtoj se Kosova nuk ka asnjë obligim të formoj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kfori ka njoftuar se policia Kosovës do të jetë përgjegjëse për sigurinë gjatë zgjedhjeve në 4 komunat në veri të Kosovës, të cilet janë caktuar për 23 prill, por si mision ne do të monitorojmë situatën. Kfori vazhdon të monitoroj situatën dhe mba një nivel të lartë të gatishmërisë së njësive të tyre për të përballur çdo skenar të mundshëm, duke pritur që institucionet e Kosovës të zgjidhin situatën në mënyrë efektive, thuhet nga Kfori. Kfori e përsëriti se misioni i udhëhequr nga NATO janë mbetet plotësisht i fokusuar në zbatimin e përditshëm të mandatit të tij bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s të vitit 1999 për të siguruar një midis të sigurt dhe liri televizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë. Ministri i Punës të Brendshme institucioneve të Prishtinës Gjelal Sveçla ka thënë sot se policia e Kosovës në veri të Kosovës aktualisht është duke zhvilluar një aksion kundër keqpërdorimit të energjisë elektrike dhe të prodhimit të kriptovalutave, si dhe prania e strukturave të sigurisë në veri është sikur më parë dhe se ka ende shumë sfida. Duke folur para Komisionit Parlamentar për Integrime Europiane, Sveçla tha se situata e sigurisë në veri të Kosovës nuk ka qenë kurrë më e mirë, por se ende nuk është e kënaqshme, megjithëse ka përmirësime në sundimin e ligjit. Kur është fjala për zgjedhjet në veri të Kosovës, Sveçla thotë se ministria përkatëse është në dispozicion të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë që zgjedhjet të zhvillohen në një atmosferë të qetë dhe të sigurt. Për ne është imperativ që këto zgjedhje të mbahen në një atmosferë të qetë të sigurt, si për organizator ashtu edhe për vetë qytetarët. Është e rëndësishme që institucionet e Kosovës të vazhdojnë me organizimin e procesit zgjedhor, ashtu siç është më së miri, tha ai. Moti do të jetë i ndryshueshëm dhe pak më ftohtë, me rreshje shiu dhe bubullime në malet e larta me borë. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë nga 12 deri në 19 gradë gjatë fundjavës dhe përpashkët moti i ndryshueshëm me rreshje të shpeshta shiu. Temperaturat do të lëvizin nga 3 deri në 19 gradë Celsius.